Qytetarët e bashkive të Poliçanit, të Roskovecit, Shijakut, Dropullit, Skraparit, Delvinës, Tepelenës, Pukës, Maliqit dhe Belqit janë më të kënaqurit me shërbimet që ofron pushteti vendor në një anketë që programi Kombeve të Bashkuara për Zhvillim, PNUD, realizoi me qëllim testimin se si reforma administrative territoriale kanë ndikuar në shërbimet komunitare. Ndërkohë, qytetarët e bashkive Vorë, Rrogozhin, Durrës, Himar, Ura Vajgurore, Malësi e Madhe, Memalijaj, Kavaj, Pustecë dhe Klos janë më pak të kënaqur me shërbimet vendore, duke i rënditur bashkitë e tyre në 10-shën me performancën më të dobët në vend. Në 10 bashkitë që zon vendin e parë në ofrimin e shërbimeve, anketa ka gjetur se niveli i kënaqësisë ndaj shërbimeve arrin nga 75 deri në 81%, duke i rënditur bashkinë e Poliçanit të parën në shkallë vendi. Ndërsa më dobët u vlerësua bashkia Klos, ku niveli kënaqësisë ndaj shërbimeve u vleti vetëm për 51% të qytetarëve të anketuar. Anketa e programit të Kombeve të Bashkuara për Zhvillim, PNUD, tregon se vlerësimet e bashkive lidhur me kënaqësinë ndaj shërbimeve shkojnë nga intervali mesatar për 10 bashkitë më të dobta në mirë për 10 bashkitë vlerësuara më lartë. Anketa është e publikuar një ditë më parë dhe ka të gjitha të dhënat e saj nga puna në terren e anketuesve.